Raundi i katërt i negociatave ruse-ukrainase nuk në dha ndonjë rezultat konkret, por ka pak avancim. Zëvendësshefi i kabinetit të presidentit Volodymyr Zelenski, Ihor Zhovka, e përshkruan pozicionin e Moskës si më konstruktiv nga se ishte më parë. Në vend që të na japin ultimatume apo të tregojnë vijat e kuqe, apo t'i kërkojnë Ukrainës kapitullim, duket më të pritur drejt negociatave konstruktive, u shpreh ai. Edhe negociatori tjetër i Ukrainas, Mikhailo Podolyak, u shpreh më herë se beson që brenda disa ditësh do të mund të arrijnë rezultate të prekshme. Ukraina është prejur e gashme të negocioj, por jo të tërzohet e as të pranoj ultimatum. Presidenti Volodymyr Zelenski gjithashtu tha se ekipet e ti po bëjnë përpjekje për të reguluar një takim të ti me Vladimir Putin, me të cilën të diskutoj arritjen e paqës. Kryekëshilltari i zyres së presidencës së Ukrainës, Oleksije Arestovic, tha se mbi 2500 civile kanë humbur jetën në sulme të ushtrisë ruse kundër qytetit Mariupol. Shtabi i përgjithshëm i forcave ukrainese informon rreth 13,000 ushtarë rus janë vrarë. Ata shtuan se 77 avion, 90 helikopter, 389 tanke, 1249 automjete të blinduara, 150 armë artileri, 64 sisteme raketore dhe 34 sisteme të mbrojtjes aerore që i përkisnin forcave ruse janë shkatëruar. Ndërkaq, Ministria e Mbrojtjes së Rusisë njofton se në Ukrainë janë shkatëruar gjithsej 3920 objekte të infrastrukturës ushtarake.